Haydi. Etin durdu da. Haydi tuğunu mu? Haydi se. Do ta bëjm gjithën ashtu si duhet dhe ti do shërohesh. Haydi. Hapi deri një pis. Kujdes, këm e djath, në këm e djath të dy bashkë, bravo, hajde. Ну да я вожу руку. Я повожу. Где ты? Пойдем, что фарим дверь. Ну как фарим дверь? Фарим дверь. Фарим дверь. Фарим дверь. Фарим дверь. Shumë falë dhe të kërë që tu? I ka bërë të tre anë që të treja, por në një do operacionë që kam pritur një mënyrëve dhe nuk kam në zhvillim, është 18 vjeqë për sitë. Në temë që ne dojtë kujdesim edhe për të kërë. Ku është bërë një operacionë të po të parë? 2008 kam bërë parë, 2010, 2013. Në kujdesje, në kam një më për shdo lëgjone, me i gasë, dhe gjithë të dakot që... Po jashtë ka shkuar është pare? Në kemi qurë në bërë i zhikë, në kanë thonë... Njësë në kanë thonë, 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 U shumë fizikisht në jeshe lodo, në jeshe lodo, dhe? Në që ka, i gace shumë. Po shumë të ndërë të kjo? Në në kontrol. Në vjeti për rezonansin. Në në kontrol gjithë më dhe dhe analizët. Së të I ka gjithë prej vatë për. Në më si jo, si më si jo. Duhet pak kurajo. I kurajo dhe e se këmë dëlluar shumë, po... Qa do t'i, qa do t'i t'i në loja, pra... Ku i kënë qurajo është? Ka vitë. Në ka të një, po më shumë. Në të një. Tre vizë, po që është. Të një, po të një. Ta që një bëjmë një kontrolë një? Do. Pa tjera, me t'i të në më Po gjerë, ndërkohë, ilaqët ja sjellin nga jashtë. Kemi tre muaj që ja sjellin nga jashtë. Sepse nuk gjerë, nuk gjerë, nuk gjerë, nuk gjerë, nuk A qërëm të kë spitali që u shurua i Elberti, sa të rëmë papa në të fantastik, që ja ishte komplet, po thuj që i mbaruar,
Po ata ka një super kimik aty të qenë. Okay. E me unë një të putirë. Shumë të të qenë atje një të qovin, në? Të të bëjnë të forë. Kryeministër, e nesër është me i meri klasës. I ka të gjitha dhjetën. Shushur. Shushur për vete i ka. Për vete. Për vete i ka. Në dalit për të jetë. Shpia mirë, në? Shumë për dhjetën. Ishte ishte këtë. Shumë për para në ndërë. Pak e të frishe dhe e 7 për në ndërë të të ishe komplet. Në vëdi zoti t'i këspare që dojë, në shënë shënë njënë. Në shënë dhejtë në juve që në një mbështeti shumë të madhe për mu. Falimderi nga zemër, të rënë që kene për zemër. Se pa më pa për zhije, pa më mundu me bërë shpisë o me këtë. Të zonë e ka mulluar Belinda, që kështë marë Belinda me bërë shpisë. Edhe, faktikisht, sa ka akoma që... Vashtem, po imë bërë. Vashtem, imë në mbjullet të gjitha. Po punojnë me shumë grupe, në të njëtën kohë për të mbjullet. Kemi pasë që më atë probleme në kërministët të kontorë, dhe? E ki kishtë sa në ka shumë ka punë, po ishë nuk përfshiren në procese. Edhe kompanija që po indërton 20 shpik grupe dashmë që të kishtë kontorë nga zona, por nuk janë përfshirë edhe ka shumë pak e vështirë, për ndaj dhe ka preferojnë të punojnë në ndërtim. Ndërkohë që okej, ka zgjatur. Pak ka zgjatur se mes tetorit i kemi nisur apo jo të shpi. Po, atëherë mund të them, lëm të them që realisht nga të vetmet e raste që kanë ndihmuar dhe kanë qenë ka punuar. Në raste të tjera zotë kanë qenë shumë indiferent. Por ka qenë ka punuar ditë natë bashkë me punëtorët. Për ta mbaruar sa më shpejt. Sa më shpejt. Ky është problemi madh shumë kemi. Një problem se edhe janë dimyer shumë në të kaluar me diplomat kotë në kotë shkohë fugu në përdo universitete, Pajlidi, Kristalli, Vitrina, Pasqyra, edhe merë diploma për jurist pashku në shkohë dhe edhe një jurist të ashti, edhe në kohë nuk fitojnë, nuk bulen të bëjnë, se të normalisht dhe akord. Kur zdi asë gjithë, zdi me bëzë gjo, sigurisht që punën e parë dhe atjeshi punë që nuk do paguesh shumë. Edhe pagat e ulta pa tjetër janë të ulta, e dim shumë mirë, po këto e mundësi dhe ekonomisë tonë në këtë fazë, se këshu i ka edhe rajoni jone, nuk të krasohemi me Gjermaninë, se Gjermania ka qindra vjetë që është shtetë. Dhe pastaj rrinë edhe nuk, se mund të fillosh nga një punë krahu që është e vështirë që nuk t'jep aqë sa ti e mësuar, po se t'ka mësuar babi që t'ma punon babi në ndërtim, t'jep legët, t'i del ke kafja dhe pret fillosh punë si jurist në tatina. Dhe pastaj mund rritesh edhe mund t'bësh edhe veti, mund t'bësh i biznes vogël për riparime, për zanatë, më zëshme. Kjo është një nga pasojat e të nashme të saj që ka ndohë para shumë vite që u shqyën dyre dhe universitetet, fundën dhe universitetet, bënë një jurist, u mbyllë e një shkollë profesionale, s'ka zanate, ka vetëm shkencë madhe, rrugëve edhe probleme. Një malë me probleme, të ndonë një malë. Më bëhën gjitha një ti, duhet punë, do të kushtim shumë që gjithë, jo vetëm. Do t'i zbëjmë pak në pak avashavash, avashavash po pa ndajdo. Kjo është për t'y dhe, no? Kape, do t'amë shumë t'a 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 Ose ti me një klasës një libër, është të takonë. E ke këtu, e ke kolaj, edhe dhe të zonë aty, shef.
Po që të bëjë, prit mërë me ata adje? Po kur je vetë, mi fjallit, duhet të sensibilizohen që gjithë, që t'kenë t'ken vullnetët, t'kenë dëshirën e mirë, për të për të ndihmuar njëri tjetër. Nërsa, një primi njësë. U shë gjipare i nuk ankohet, shko për para, u shë ndjekë ndjekë, për njështë ankohet, hajde, u shë gjipare i duhet bëjë më shumë, edhe duhet e të më shpejtë. Zoti marë i shabë, Po do t'i bëjmë, gjitha shpinë do t'i bëjmë dhe bëjmë shumë njerë. Dhe bëjmë shumë njerë. Gjithë do kërë shpia më të mirë atë atë të gjithë. Pak durim, edhe do i bëjmë. Do i bëjmë shpia pa tjetër t'jive. Edhe shkolla do i bëjmë. Shkolla ju i ka pësugje? E në rrejmë shkolla më bëjmë. Shumë njerë. E ka shkolla në bazdide. E në bazdide se në klasë pejistë. Për atyri mësonë, në? Po. Mësonë shumë? Mësonë. Mësonë i dishtë, në? Po. Të kemë mësonë i dishtë? Në shumë shkollë. Dhe ka dhëtën? Tani me këtëre mësonë pëllajnë. E kujtonë pëllajnë. Shumë i do t'ju lemërëj me përgjithë dhe të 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 Dekord? I nëmi gëzuar shkës. Si të rrash? Do të bëni gëzuar bashk? Në rrëti. Ajde, gëzuar. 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 Mërë vetë për të gosë. Do të është për dhejët. Në familje të atë. Do të bëjmë më të mirë. Që a kemi ndorë, do të bëjmë. Do të tajmë njësë me lotë shpë njëre. Do të shpë dhejë për ju. Se sot u futët e shpjare, do mërë edhe në bisitën si shtaku në ministri, do flasu me ministra me Ongertën. Edhe do të zgjidhim dhe këta. Ti do vazhdo është marrë është dieta, dhe kjo tani mos qani. Ne sot erdhëm për gëzim. Si e thoni ju këtej për shushyr. Jo gëzimi. Janë gëzimi. Do gëzimi. Jemi të mësia dhe asaj të qikohet. Si gjithë tjerë për atë që ka, Mikael, cikleti që ka, jo, si po rritët. Me probleme filestare që në fëmini. Edhe sot, Mikael. Direkt. Inshallah do zoti. Shushet, unë nuk arroj, unë po fash fjallën, e mbaj. E mas kur e them, po po e fash, e mbaj, dhe për ty se madha fare se e ditë dhe më dhe. Nusë të visti të një, hajde më pakshëm, të pushet, i me e për të më rogat, ditë bëha, pra. Përja motës gati. Për shumë një shpia. Ander, për këta është ander. Shumë mirë, këto karriget janë këtu, hëmë po. Perfekt. Ashtë të Lorina. Okej, dhe me thonë janë të... Abazhurët, abazhurët. Lori, abazhurët. Më bëjnë si bashkjetërënës, që përës me janë thonë gjitha. Njëse ata i bëjnë gjitha, me thonë të redhë. E kjo të adre?
Respect it.